Mirë, jemi kthyer kështu në studio pas super performancës së Gjergj Lekës dhe Alban Ramosoj, tashmë për diskutuar për temën e fundit për sot, e cila është po aq e rëndësishme sa dhe gjithë të tjerët që kemi diskutuar. Do të fokusohemi në fakt te kurset jashtë shkollore sa i përket fëmijëve, në morinë e 1001 gjërave që kanë prindrit për të bërë, në morinë e 1001 detyrave që kanë fëmijët për të bërë, duhet gjejmë pakon në fakt edhe për t'i angazhuar në kurse jashtë shkollore. Por sa të rëndësishme janë këto për ta, a i zhvillojnë më shumë apo i pengojnë le themi në jetën e tyre normale dhe midis detyrave që kanë për të bërë, dhe kemi mundësi ta diskutojmë në minutat në vazhdim. Kemi kënaqësinë t'i themi mirëmëngjes ditën e sotme zonjës Dhurata Myrtollari, mësuese, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni me ne. Dhe Fation Nikolla, menaxher kursesh jashtëshkollore. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se jeta. Unë do doja ta nisja bisedën me zysh Dhuratën. E di që shkolla patjetër që merret baza kryesore e dijes së informimit dhe ndërtimit të një fëmije, karakterit apo edhe e ardhmja që ai mund të zgjidhë në profesion. Por nga ana tjetër, shpesh thuhet se nuk mundet mësuesi për aq sa është ora e mësimit të japi gjithçka dhe shpesh sugjerohet që fëmijët jenë aktiv me pasionet e tyre nëpërmjet kurseve të ndryshme. Cilat janë si arsye kryesore në opinionin tuaj që duhet që fëmijët jenë pjesë e kurseve jashtëshkollore? Së pari faleminderit për ftesën dhe dua t'ju uroj punë të mbarë të gjithë mësuesve që janë aktualisht duke punuar në sistemin arsimor dhe mbarësit e fëmijëve. Kurset janë shumë të rëndësishme për të përmirësuar performancën e fëmijëve, sidomos në pjesën nëse fëmijët kanë vështirësi në fiksim në koncepteve ose njohurive të ndryshme në shkollë, ato i ndihmojnë nëse duam që kursin ta ndjekim për rezultate akademike. Përveç se është një vlerë e shtuar, është një shtesë për shkollën, është një ndihmës për fëmijën për të rritur vetbesimin e tyre, janë shumë të rëndësishme që fëmijët të ndërtojnë një lloj shoqërie tjetër dhe të kalojnë kohën në një mënyrë më të organizuar. Ndikon jashtë mase që kurset patjetër janë pozitive. Ndjese është dhe nga kesa. Pra janë të domosdoshme për fëmijët. Të domosdoshme nuk do të themi se kjo varet nga dëshira që kanë fëmijët dhe nga motivimi që kanë ata. Sepse mund të kemi prindër që duan të ndjekin kurse të ndryshme fëmijët e tyre, por në qoftë se nuk është qëllimi primar edhe për fëmijën, dhe nëse ata nuk ndjen të motivuar për të shkuar në këto kurse, atëherë nuk besoj se do të jetë shumë i frutshëm. Prandaj kemi zgjedhur ti dhe Fationi mes nesh ditën e sotme, për sa kohë është menaxher kursesh jashtëshkollore, për të kuptuar se me sa dëshirë vinë fëmijët pranë qendrës suaj, për të kuptuar, le të themi, janë të imponuar nga prindrit, e bëjnë me qef, janë të angazhuar 100% dhe kanë, le të themi, vëmendjen e tyre mbi këto kurse që zhvillohen. Atëherë edhe unë ju falenderoj për ftesën, do të bëj një saksim. Time Center është institucionin cilin unë përfaqësoj. Jam një nga themeluesit, sepse ne jemi 4 themelues, dhe unë do të përshëndes në radhë parë të gjithë mësuesit e institucionit tonë dhe gjithë prindrit e institucionit tonë dhe gjithë mësuesit e shkollave publike. Nuk jemi vetëm qendër kursesh, duke qenë se kemi një përvojë 10 vjeçare, kemi qerdhe, kopsh parashkollor dhe programe e studimit passhkollor, janë dhe kurset. Sa të rëndësishme janë, duke qenë se njohim gjitha kategoritë, janë shumë të rëndësishme për disa arsye. Së pari sepse publiku nuk arrin dot t'ia plotësoj prindërve të gjitha kërkesat për të marrë një rezultat sa më mirë të fëmijës dhe të cilin privati në varësi të standardit dhe të vizionit që ka mund t'ia plotësoj. Fëmija mund dali shumë i përgatitur, fëmija mund marri kurikula shumë të zgjeruara se sa janë kurikulat që të mundson publiku, dhe janë krahu më i mirë i prindërve, janë krahu mbështetës i prindërve. Besojnë dritën e syrit. Do me thënë, në after schoolin tonë, për shembull, fëmija vjen dhe konsumon ushqimin, ka pjesën argëtuese, ka pjesën e studimit, prindi ka të gjithë suportin dhe mbështetjen morale dhe fëmija ndiqet apas hapi.
Okej, mirë, këto shkollat pas shkolle, ambientet pas shkolle mund t'jenë një zgjidhje për shkak ngarkesave që kanë prindrit edhe nuk kanë ku i çojnë, nuk kanë si i marrin etj, po mua më shqetëson dhe dua të di opinionin e zysh Dhuratës, sa gjithmonë janë produktive, sa gjithmonë janë efektive këto kurse pas shkollore që ndiqen. Pra, gjithmonë japin maksimumin e tyre në performancë, në rritje progresive të dijes së tyre, apo shpesh përdoren thjesht si mekanizëm, po shkoj aty dhe kaq. E theksova dhe në fillim, varet qëllimi për çfarë në çfarë kursi e çon fëmijën dhe cili është qëllimi kryesor. Nëse kërkon... Po mund t'jetë dhe një qëllim kryesor, zysh Dhurata, që supozojmë, unë jam prind, për shembull, nuk kam hapësirë, nuk i kam kushtet e nevojshme që ta marr, ta shoqëroj, sepse shkollat publike mbarojnë, për shembull, filloret apo parashkollorin në orën 11, unë jam në punë dhe i qoj në një parashkollor. Absolutisht e kuptoj problemin e prindrit, por duhet primare të shikohet a e do fëmija të kurs. A e do apo jo? Nëse prindi nuk e diskuton me fëmijën, po thjesht e fut në kurse të ndryshme për të qenë i qetë vetë, që e ka fëmijën të kontrolluar, të monitoruar, të ushqyer, kjo është mirë për prindin, por duhet patjetër që diskutojë me fëmijën. Pra, jo domosdoshmërisht, jo shërben fëmijës tonë jo. Varet tash qëllimi për çfarë e çon në kurs. Nëse kërkon që fëmija të argëtohet, të kalojë një kohë të gëzueshme, është shumë e rëndësishme. Do të bëj vetëm një ndërhyrje, sepse abuzohet shpesh me këtë termin. Prandaj pra, edhe unë e solla në vëmendje për të kuptuar se çfarë dhe ju falenderoj, është shumë e saktë. Por normalisht me këtë abuzojnë të paaftët. Pse? Sepse nuk duhet tjetë primare, prindi nuk duhet bëj biznes me fëmijën. Nuk është qëllimi, nuk kam ku ta lë dhe po e çoj në një after school. Për këtë po abuzohet sot, sepse janë hapur shumë after school-e, të cilët nuk i plotësojnë. është bërë si mod. Po, është bërë si mod dhe këtë duhet ndërhyrë institucionet, sepse nuk ka kontroll te kjo pjesë. Domethënë, të hapësh një institucion arsimor ke shumë përgjegjësi përpara. Unë për vete i quaj aventurë kriminale, që ti të hapësh me objektivin se prindi nuk ka ku ta lë. Jo, ti hap një institucion arsimor, institucioni arsimor nuk e bën një person dhe nuk e bën një qëllim i vetëm. Institucioni arsimor hapet për të edukuar qytetarin e nesërm. Që do të thotë, jo prindi nuk ka ku ta lë. Ti do t'jesh krau dhe suporti i prindit. Me shërbimin që ti i ofron prindit shumë mundësi që prindi sot me kurikulat, po të shofësh kurikulat, tekstet me cilët duke filluar nga klasa e parë, fëmija nuk ka mundësi t'i studioj vetë. Pra, do se s'bën pranin e një specialisti. Po të shohësh klasat janë të mbingarkuara dhe një mësuese sa do e aftë me të respektin që bëjnë për mësuesit e shtetit, nuk ka mundësi me 30 apo 40 fëmijë në klasë t'ja japë për një minutazh të caktuar fëmijës. Këtu dalim në një problematik tjetër. Është normale që një fëmijë dalin në orën 7 nga shtëpia dhe kthehet në orën 5 pas dite, pra mbasi ka mbaruar edhe procesin e after school-s se tani. Atëherë nuk është normale, sepse edhe ne që jemi të rritur dhe kur punojmë për një orar të zgjatë, nuk e kemi atë rezultatin që kërkojmë. Tani, në qoftë se do të kesh kushte shumë të mira, e kam dikur edhe në një televizion në këto programe që po jepet për shkollat, diskutojë një vakti ngrohtë për fëmijën. E para e punës, fëmija duhet të ndihet mirë, e para të jetë fizikisht dhe i ushqyer, gjërat bazike. Nëse do ta mbajnë deri në orën 5, duhet të kesh kushte në shkollë, duhet të kesh menzën, duhet të kesh mjedise të ndryshme, burime të ndryshme mësimore, kurse ose klube të cilat fëmija t'i ndjek, sepse nuk është vetëm ai procesi akademik, mëson matematik, gjuhë, lëndët bazike. Është shumë e rëndësishme që fëmijët në stres për fëmijët. Patjetër, është shumë e rëndësishme për zhvillimin personal. Patjetër. Përpara se atë se do të bëhen gjithë matematikësienë, se jo gjithë fizikanë. Të flasim, më falë. Jo, nuk na përvoja e mësimdhënies, shohim që ka mësues që duke i dhënë fokus këtyre lëndëve bazike, gjua, matematika, provimeve, ngarkesës, shpeshherë këto djathtësitë që janë artet, edukimi fizik, mbeten në plan të dytë. Teatri, shpeshherë u marrin atë kohën e tyre. Nuk e kuptojnë se sa e rëndësishme është edhe ajo orë që fëmijët mezi e presin. Po, Fatima, kishte diçka për shtuar? Po, kam diçka dhe ke kjo pjesa, se dhe kjo është një term që, domethënë për ata që e shohin nga jashtë, është normale fëmija të ri gjithë ditën të studioj. Shiko, kjo ndodh se prindi nuk e gjithë përfshin, institucionet nuk e gjithë përfshin. Unë do marr rastin e Time Center. Ne jemi një institucion që ne e gjithë përfshin prindin. Ju e keni provuar në komunitetin tonë. E ftoj prindin, e kam raporte, fëmija nuk është e vërtet që është gjithkohon ullur brenda një institucioni.
më falë, çfarë bënim ne në kohën tonë kur studionim? Në momentin që do mbaroje shkollën, prindi të thoshte, ne pretendojmë bëjmë punën që do bënte prindi ke shtëpia. Pra, institucioni, arkitektura e institucionit është ndërtuar një ndërthurje midis shtëpisë dhe zyrës së studimit dhe institucionit të studimit. Fëmia vjen nga shkolla, ka një orar të caktuar pushimi, do të konsumoj drekën, do të kryej detyrat, punohet me metodën sokratike, nxënësi pyet dhe pyetet, kemi sistemin skocez dhe sistemin finlandez të përshtatjes, që do të thotë fëmijës i shpjegohet detyra, nuk ja bëjmë ne detyra, sepse kjo është një abuzim tjetër që ndodh në treg, detyrat fëmija do t'i bëj vetë, fëmija mësohet tjeti zoti vetes. O Fation, jam dakord unë që ti përdor një metodë skoceze edhe angleze apo ku diun, finlandeze, po problemi është tek shkollat publike që ne kemi, ka metodë tjetër që bëhet. Kurikulat e ndryshme që kanë shkollat në shkollat. Jo, nuk janë kurikulat e ndryshme. Sa gëshëtohen pra, sa janë, po flisim pak më parë që duhet jetë institucion arsimor, jo abuzivizëm për ta kthyer në biznes një institucion i cili është në ndim të shkollës. Atere, unë juftoj ta... Se ju thoni skocez dhe finlandez, po Ministria e Arsimit nuk ka miratuar ndonjë metodologji skoceze dhe irlandeze, finlandeze. Nuk është, ideja është e tillë. Një institucion arsimor, unë juftoj ta hapni dhe ta vizitoni Time Center, një institucion arsimor ka të përfshirë, përveç kurikulave të institucione vartëse, ka të drejtë të ndërtoj kurikulën dhe vizionin e tij. Ekstra. Pra, aktiviteti after school është një aktivitet ekstra kurikular, pra pas shkolle, quhet pas shkollor. Në momentin ti do të organizosh kohën e fëmijës pas shkolle. Fëmija do të mbaroj studimin, do të vi, do të hulet, ka kohën e pushimit, do të konsumoj drekën, do të filloj detyrat dhe pas procesit të detyrave, fëmija ka arktimin. Gjithë sekreti është sa e gjithë përfshin të prindi në këtë. Si e gjithë përfshim ne në Time Center. Prindi merr raporte për çdo fëmijë në Time Center ndërtohet një dosje. Të mbarojmë bisedën sot. Keni përdorur shumë reklam. Po se ishte në... E kam përdert, a them si emër, dhe ju do t'jeni shumë t'naqur po t'vini të vizitoni. Do t'vi dhe fatura Do t'vi dhe fatura pasi të mbarojmë emisionin. Është mirë të reklamojmë të reklamojmë punën tonë në sensin, mësuesit e mirë duhet të reklamojmë punën e vetë. Që mos dalim tek pyetjet abuzive pasaj, sepse shpesh e keqja triumfon këtu ke ne se e mira hesht. Çfarë do të thotë? Thuhet që pas shkollorët fëmia është gjithë ditën ulur. Nuk është fëmia gjithë ditën ulur në institucion. Pse? Sepse fëmia ka kohën e pushimit, ka një ambient të veçantë, ka kohën e ushqimit që e ka në një ambient të veçantë, ka kohën e studimit që ka në një ambient të veçantë, ka dhe kohën e argëtimit. Kjo argëtimi futet piktura, futet densi, futet spektaklet, futen aktivitetet ekstrakurrikulare me të ftuar të ndryshëm, futen bashkëbisedimet e lira, futet ora edukative. Dakor, Fation, pse duhet ta sjellun fëmijën tek ty, ashtu e çojnë private dhe shkollat private e kanë këtë. Jo, po nuk ta plotësojnë. Po patjetër e kanë. Është e drejta juaj ta çoni. Për shembull, pra, më thoni, është më lirë, është më në ndim ekonomikisht për prindin? Për sa i përket çmimeve, çmimet janë më të lira. Okej. Për shërbimin që merr. Pastaj pse duhet ta sjellësh ke unë? Mora shembull, jo ju personalisht, po si koncept, si fenomen. Shiko, ju zonjë si prind duhet bëni verifikimin e një institucioni ku do ta çoni fëmijën. Në fund ditës ju për fëmijën punoni. Pra, institucionet duhet të jenë transparente. Ju duhet hyni, ti vëzhgoni, ti kërkoni, ti kontrolloni dhe ti mbani në vëzhgim gjithkohës. Dhe ju të gjithë përfshiheni, duke u gjithë përfshirë si në shtet, si në privat, ne do bëjmë një arsim më të mirë. Ndërkohë, zysh dhurata duket se kanë ndryshuar pak kohë, dikur ne shkonim paralel në shkollë, bënim maksimumin tonë dhe nëse nuk kuptonim diçka, mund të na ndihmonte motra, vllai që kishim pak më të madh në rastin më të keq, ndonjëherë shkonim në ndonjë kurs, le të themi gjysore, një orë që ishte ndonjë matematik, ndonjë fizik. Duket sikur kanë ndryshuar pak kohët sa i përket le të themi këtij globalizimit që na ka përfshirë, jetës së vrullshme, prindrit nuk kanë më kohë. Në mendimin tuaj, në konceptin tuaj, a është më mirë që në raport me prindrit njëri prej tyre të jetë pak më i përkushtuar, duke ndoshta edhe mos zgjedhur të punojë sa fëmia të marrë rrugën e tij, apo është më mirë që ti dorëzojmë në për after school e në për kurse të ndryshme? Lidhja prind-fëmijë është e pazvendësueshme dhe nuk mund ta diskutojmë ndikimin mjaft të madh pozitiv që prindi është i pari ai që merret me gjithë ngarkesën emocionale, mirëqenie sociale, zhvillimi fizik të fëmijës, absolutisht. Por
mbështetje të personalizuar i jep specialisti në momente që fëmijët nuk kuptojnë, nxënësit nuk kuptojnë ose kanë vështirësi në bërjen e detyrave. Tani, shohim kurikula dhe fëmija, ngarkesa dhe problematika të ndryshme, unë mendoj se është një zgjedhje personalizuar e secilit prind. Dhe ajo që theksoj në gjithë këto bisedë që bëjmë, po edhe në bisedat që bëjmë me mësuesit dhe me nxënësit tanë, e rëndësishme është që fëmija të ndihet mirë dhe t'i kuptoj. Në momente që i ka të paqarta njohurit, çdo mësues e ka detyrimin parësor, për disa ka emër mësues, t'ia shpjegoj fëmijës. Dhe do t'i thotë çfarë është kjo pyetje. Në momente që fëmija ka nevojë për një shpjegim më të detajuar, për këtë shërbejnë shpeshherë edhe kurse që prindrit i zgjedhin, por ama duhet të shikojnë edhe sa mësimdhënie cilësore i jepet në ato kurse. Mos zgjidh pjesën kryesore që ka kushtet mira, fasadën e të tjera, po ajo që është kryesore është sa mirë ndjet fëmija, sa me gëzim shkon aty. Kurse zgjedhjet që bëjmë prindrit, si nëna dhe babai, ajo vendoset brenda familjes, kush investon më shumë. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Ju falenderoj. Faleminderit, ishte kënaqësi.